Saranda është një destinacion që ka vizitu shmëri gjatë 365 ditëve. Si pas drejtoreshës së turizmit dhe aktiviteteve në bashkinë e Sarandës, Eva Mato, sezoni turistik për këtë vit ka nisur më herët dhe po punohet fort për promovimin e vlerave të Sarandës brënda dhe jashtë Shqipërisë. Saranda ka qenë frekuentuar edhe gjatë muajve të parë të vitit, pra gjatë pranverës, ka qenë një destinacion i cili preferohet së tepërmi nga turistët nordik. Kemi patur një fluks të madh vizitorësh të cilët vinë nga Finlanda, nga Suedia, turistët gjermanë po preferojnë shumë Sarandën, polakët, ndërkohë që si parë dhe një fokus shumë i rëndësishëm për turizmin në Sarandë ka qenë edhe fillimi i krocierave, të cilat kanë nisur që para 2 muajsh, janë një itinerar i sigurt edhe i vazhdueshëm për Sarandën, për sa i takon turizmit të krocierave. Ka kompsi të ndryshme, por që deri më tani Saranda është preferuar përmes turizmit të krocierave nga turistët amerikanë, të cilët kanë linja të vazhdueshme për të ardhur në Sarandë, duke zgjedhur disa destinacione të rëndësishme siç është Kroacia, siç është Dubrovniku për të vazhduar më pas drejt Korfuzit edhe Italisë, por që në këtë itinerar të gjatë ata preferojnë Sarandën për të qëndruar si destinacion të rëndësishëm dhe për të parë të gjitha atraksionet turistike në Sarandë në zonën përreth. Përveç detit dhe diellit, Saranda ofron një gamë të gjerë aktivitetesh ushprej Mato. Ku turistit të vijnë të shijojnë disa atraksionet, duke filluar që nga pjesa trashëgimisë kulturore, pjesa historike, arkeologjike, për të vazhduar më pas me kulinarinë, për të vazhduar gjithashtu edhe me pjesën e mikpritjes, pra të njihen me të gjitha ato elementët që Saranda i përfaqëson shumë mirë. Gjithashtu shumë e preferojnë edhe është pjesë e paketës turistike edhe një sër eventesh që Saranda ofron për turistët, por gjithashtu ka edhe pjesën e plazheve, pra që është pjesa e turizmit detar, shëtitjet me anije, plazhet e virgjëra, pjesa e plazheve publike, pra në fokusin tonë është që Saranda të parashitet si një paketë plot turistike dhe ajo që është me veçanta, Saranda të përfaqësohet me një turizëm gjithvjetor. Pra ajo që na intereson nuk është që Saranda të ketë atë bumin turistik vetëm në 2 apo në 3 muaj, por që ajo që e shohim, kemi një zgjerim goxha të konsiderueshëm për sa i takon periudhës së shtrirjes së sezonit turistik që fillon që në muajt e parë të pranverës për të vazhduar deri në fund të vjeshtës. Vitet e fundit turizmi ka lulëzuar në Sarandë. Përveç komoditetit që të ofron ky vend, ka mundësi mjaft të mira të akomodimit dhe shumë restorante, qofshin tradicionale apo të ndërthurura me modernen.